Prëshëndetje nga Roma, Vladimir Kosturi. Në këtë video do t'ju tregoj diçka nga eksperjenca ime e jetës personale, por jo personale në kuptimin individual, në kuptimin e familjes time, por në lidhje me atë eksperiencë që kemi patur me Shoqatën Iliria këtu në Romë, në aktivitete që shqiptarët i njohin këtu, por e censuruar natyrisht nga televizionet shqiptare, ku me qindra herë kemi bllokuar rrugët e Romës për të arritur atë rezultatet tonë në luftën për drejtat, veçanërisht për drejtën e lejeqëndrimeve. Çfarë duhet t'ju them konkretisht? Do t'ju them që në ato manifestime gjata të lodhshme që i bënim këtu, ulëm ngriu në për rrugë, për të ngritur zërin tonë, gjithmonë kisha nevojë për një personazh referimi, për një figurë, si thuash, të shqiptar, një figurë shqiptare, ku të identifikoja veten time, por dhe të jepja një lloj inspirimi, si thuash, asaj vizjes tonë. Do e gjej një personazh shqiptar. Dhe kujtohet që shumë njerëz në manifestim, shumë emigrantë që përmendin Skënderbeun, përmendin Rilindasit në Infraqrin, përmendin figura nga më të ndryshmet, me fjalë përpiqeshin që të gjenin Nën Terezën, si bamirëse, do të përmendin gjithë këto personazhe. Unë gjatë manifestimit tim nuk kam përmendur një Skënderbeun, sepse me thënë drejtën, pas se do bëj një video tjetër, nuk i besoj historisë si Skënderbeun, kuptimin historik, ka një prallë e bukur natyrisht, por duhet ndajmë prallat nga historia, dhe mendoj që zgjedhja në histori e mitit të Skënderbeut është pikërisht ajo që ka krijuar këto probleme që kemi sot të vllavrasjeve të tjera. Do ta bëj një video, nuk do të flas për Skënderbeun sot. Por cilin duhet zgjidhja? Do të thotë ku duhet ta identifikojë veten, te cili personazh shqiptar, sepse po vijnë disa manifestime, disa protesta gjata, sepse njerëzit e dinë se sa e lodhshme është bërë, se sa e lodhshme ka qenë. Natyrisht e gjeta këtë duke patur, doja kërkoja një personazh që të identifikonte pak edhe origjinën nga ishja. Unë isha një fshatar në fund fundi, kisha ardhur në Rom me një burs studimi pas universitar, nëpërmjet atyre përbuzjeve që kanë qenë në kohën e Verogjës. Nuk ka qenë lehtë, qoftë kur kemi ardhur në qytet, qoftë në Tiranë, në raport me, domethënë, për të arritur, për të qëndruar në universitet, nuk ka qenë lehtë kur vinte një person nga fshati për të marrë bursë nga shteti dhe tjerë. Dhe gjatë kësaj ecurie, si thuaç, do të shoqëronte ky sulmi i përbuzjes vetëm për faktin e origjinës. Dhe kujtohet që një ndër si thuaç ato fushata denigruese që organizonte ambasada shqiptare e Romës, sepse kishte frikë se po shtoi shumë numrin i shqiptarëve këtu dhe mund të krijonin probleme, qoftë edhe në Shqipëri, më kujtohet se arriti ajo, si thuaç, absurditeti i tyre, duke përhapur fjalë sikur unë isha edhe pa shkollë. Domethënë isha në vërtet i pari ndofta për shqiptarëve, mendoj që i pari pak në shkencat eksakte, që kishe marrë diplomën universitare në Universitetin e Sapienza, dhe hape fjalla që nuk duhet shkojmë mbrapa i fshatari, mbrapa i njeri ju, që nuk ka studiuar, etj. Dhe po përpiqesh ata në historinë shqiptare, thash, kush është ky shqiptar i shquar në Shqipëri, të cili është akuzuar, si që akuzohem dhe unë sot. Akuzohesh që ishe i prapambetur, ku kujtoha që organizohem asa shqiptar, jetë një tuf studentë, shkundër meje në salën e kuesturës, i organizuan ata natyrisht, duke më akuzuar mua, duke më thënë, sepse si u pëlqente kjo origjina, si thua, që të vish nga fshati dhe i trosh një mas njerëzish për kërkuar të drejtet e tyre, sepse kishin frikë se kjo mas po rritë dhe pas e bëhet përcaktuese në politikën e Shqipërisë. Pra e zjata shumë të për t'ju thënë, gjithë shka që atë personazh që kam zgjedhur si pikë referimi, që është e çuditshme, në vitin 2004 kam vënë edhe një plakat në rrugën ku ishte shoqata, në Via Tiliortis, sipërsa e mbulova, vura një karton në të cilin e shkruajta, dhe u them tani e shkruajta rruga Haxhi Qamili, sepse ishte personazhi që vërtet më pëlqente në kuptimin e luftës që kishte bërë, dhe i luftë që përfaqësonte si thuaish njerëzit në kuptimin real të asaj kohe, të viteve që shkon për te gjithë atyre, si të thuaj, shtëmbrimeve historike të qëllimshme. Naturisht, këto shtëmbrime historike kanë bërë bazë krijimin e mitit të Skënderbeut, që do të flas më përpara. Tani, që
Ti u të regoj dhe kur vjen qytetin tim, gjithmonë flisja pra Gjishamilin për pjeshe dje materiale, në të kohë flasim për 2003, 2004, 15 vjetë për para, pak, në asë një, nuk ishe indikuar nga së kush. Ti është merdi spontane, ti dhe thosha që njeri u dhe që ka luftuar në atë kohë që e kanë denigruar, që është përpjekur, si të thosh, që historia të vije mbi binar të regull të mos linte kjo vlasje që kemi sot, që është e ta e zhgur, që meri lindasit. Mendoja që ishte kjo lëvizje, që ishte spontane e popullit, e popullit varfër, ndofta në raport me feudalet, me pjesën e asat pashtoptane, ishte pjesë e kundër, po ishte gjithmonë pjesa shqiptare, e cila ishte e përbuzur, dhe thosha se edhe neve, kur dinim shesh këtu, kishte kriju gjoja një lloj aristokracie këto shqiptarve që nuk është se kishin një gjë, po visheshin më bukur se sa këto emigrantë që vinin nga kantierët e ndërtimit kur protestonin me mua. Dhe këto thoshin, po ja, ka ke mbledhur ti, ma dje në njërë thoshin, ke mbledhur gjithë plera dhe flisin për plera, për njerëzit që punojnë ndërtim, dhe më thënë, këto pjesa e të shoqyrës elit të shqiptarë, thoshin, nuk ke mbledhur lumbi, lumbi qunim, njerëzit që ngrinin qimento. Mendo, dhe më thënë, ishte kjo që mua më shtyu, thashua, duhet një personaj për ta identifikuar si të është që bëjmë dhe thash dhe për mbinte spontane, thash, se qa padrejtësie, se sa është të mbruar historie. Dhe më thamë, kjo figure e madhe, Haxhi Qamilit, shumë e madhe, dhe më nuk jam i bindur, dhe jam përpjekur të kuptojmë dhe të ledzoj, a i sa kam gjetu materiale, të sërtojmë shumë me trurin tim dhe me eksperiencën time. Si të thua që, se si njeriu që lufton, ose njeriu që vërtet ka të drejt për buzet në gjithë pjesa tjetër, dhe ky mashtrim si thua nëpërmjet përbuzjes kësaj vizje si thua të njerëzve që ishte kërkesa e tyre për të rezistuar, për të përshtatur si thua kësaj këtyre ndryshimeve të fillimit vitit 1900 që po hynte egërësia si thua industriale e kapitalizmit egër, e kapitalizmit egër imperializmit më mirë sepse nuk domethënë hyri direkt e imperializmi amerikan i viteve 1900, apo në përmjet Austro-Hungarisë, tjerë, tjerë, dhe masa e njerëzve në përmjet Haxhi Qamilit u përpoqë me filta neutralizonte, por dim pase se si përfundua në varje të gjithë, një masakrë, dhe gjithë rilindasit nuk kanë vlerësuar me vetë që kështë e ky ishte populli shqiptarë, në vërtet. Vërtet ishte ky populli, nuk ishin populli rilindasit. Rilindasit ishin si shin asgjë, ishin thjesht që dinin të shkruanin sepse ishin paguar për të shkruar. Në vërtet, populli ishte këtu. Ky popull që ishte këtu, me Haxhi Qamilin apo me Myftiun e Tiranës, se së më vinë emri tani, pak rëndësi ka qazimi, e fjallë që kujtë në bjemi, se së më vinë tani, po pak rëndësi ka, dhe të duhet të përqenet dhe Haxhi Qamili, aty ishte popull, në përte taj popull për buzë, nga rilinda, si se ishim të varfër, ishim fukarenjë, sa që dhe më mbrapa si Bashi Bozukët e Haxhi Qamilit, i një katandisur, nga që ishin njerëzit varfër, dhe përçmoj i varfër, dhe vinin këto njerëzit e kolarisur, njerëzit e rilindjes, të cilë këshin patë privilegje në gjithë oborët e perandorive të botës, ishin të instruktuar, dhe më të studiuar, dhe fillon të shkruani në të poezit e tyre, për të vendosur bazat e shtetit shqiptar, jo mbi bazën e asaj historisë vërtetë, të shqiptarëve, dhe mënë sepse nuk e donin këtë historitë vërtet, por në bazën e aty e shpikjeve të miteve, kujdune, të gënjeshtrave, si të është filastare, të cilat me i fjarë kryojnë gjithë problem, pas e fillun vlavrasje dhe fillun ajo metoda qeverisjes për mjetë terrorizmit, shtetora duke vrarë politikanë, një tjetë duke vrarë njëzit, e tjetë tjetë. Nuk, dhe më kardu shumë spontane, dhe vura rrugën aty e shkujta via, Haxhi Qamili, vinë policia urbane, kjo e municipalia, dhe më kërkuan, thënë, ta hiqja, thënë, që kjo, e hoqja, natyrisht. Shpilat shkruja një për leta që këndaj njerëzve, e shkruja poshtë rrugë Haxhi Qamili, nuk e kam të duhet të gjej këto leta, se i kam rrugë këtër, natyrisht. Edhe, në vitin, ju të regoj këtu tani, në vitin 2009, egzaktësisht kemë banë, është në shkrujën tetorën e 2009-ës, pra, këtu kam të bërë këtë tip vërshurë, si të është të fletë padosje, me 4 faqe, e kam bërë në
shtator të 2019 diçka të tillë. Ja këtu është faqja e dytë. Këtu është faqja e tretë, faqja e dytë, këtu faqja e tretë. Faqja e tretë është kësaj bin ndryshe aty nga juve. Dhe faqja e fundit do të katërtë. E para këtë mbasi lexova librin vitin mbapësht të Ismail Kadres, i cili natyrisht në librin e tij, po ta lexonin lexova dy herë në atë kohë librin. Dhe nuk bën gjë tjetër veç se për të shmonë, si thua, gjatë gjitha dhe libre, për të shmonë gjitha të rezistencë, aqë sa bëri, sa bën shqiptarët dhe atyre viteve, populli i varfër, populli, nuk ishte jo, si thua, naturisht, kjo pjesa elitës, pjesa e pispilosur, si më da qësh, pjesa e kolarisur, kjo e shikon dhe me urejtje popullin e vetë, në vitin dhe fillimit, dhe kërkonin t'i fusin pa tjetët i njektoni këtë helmin, si të është, miteve, që ato po kryonin, dhe këto, si të është, këto njërës të dies, të penës, që ishin shumë lartë popullet, popullet e si njështë e fare këta, ishin komplet të kundërtit e halleve të popullet, këto përpiqeshin t'i njektonin atë dozën e tyre, dhe natyrisht e shanin popullin, dhe në thoshin si ka mundësi këtë popull, që të shka që i prapambetur, këtë meriton të pasaj filluan ato të gjithë fishës e tjera, të gjithë me fjafaj konica, miku shqiptarëve janë shqiptarët, më letës në dhe ishë plejshës e za shqiptarët, fanolin nga nga tjetër, jo shqiptarët, shu shqiptarët, shu, sepse, përse, që e gjithë kjo reakcion i njerëzve të dijes me shqiptarët, sepse shqiptarët, në të vërtet, u revoltuan në atë mënyrën e tyre spontane, përkërkoni ato kërkesat normale si të ishtë jetës tyre, dhe nuk ambientoheshin me këtë lojë agresionit të imperializmit amerikanë, sepse ishte një diferencë shumë e madhe. Madje, nuk e kam shkrujtur këtu, po Ismail Kadreja përdo fjallë të mërësisht të randa, gati-gati sa hipotizon të ishte më mirë si kur të bëjnë gjenocid në shqiptarëve. Më thënë sigur, dhe ndaj themu dhe herë tjetë them që kujdes Amerikanët duke qënë Shqiptarët shumë të varfër në atë kohë, ndofta projekti tyre ishte të ishduk një komplet Shqiptarët, sepse ishin shumë prapametër, i këtë krasoj me Indianë dhe Amerikës. Do ishtë, me në qësa ta doni këtë zhvillim të imperializmit, këtë, si shpo e jetojmë dhe sot, industrializimin, atje, shkollimin e njerëzve, gjenin një vështirësisi të është në Shqipëri, sepse populli ishte i varfër, i prapambetur në kuptimin industrial, ekonomik, e tjera tjera, dhe më në kështë halë, për ishën tokën e ti, dhe ashtu si shë bënë me indianët, mund bënë edhe me shqiptarët, tani këtu kush i mbrojti dhe se si e dhe që nuk e rritën, është problem tjetër. Tani, unë kam shkrujtë këtë, unë dhe lezoj shumë shpejt, atu ishë duhet i qikë durim, e kam shkrujtë pra, shikoni këtu datën, dhe më thonë, sepse ju kam ftuar njerëzit në një manifestim datën 11 tetor 2009, ftohen gjithë në manifestimin antiracist e tjera tjera, në organizohen një manifestim 11 tetor 2009, nuk e di motivin përse, po sepse në atë kohë manifestimet kanë qenë shumë dhe si mbaj mend më dhani datat e kam humbur llogarinë, si thosh. Ja se titullohet, Viza Popullore Shqiptare për Liri dhe Pavarësi e viteve 1930-1914 e udhëhequr nga Xhiqi Emili. Në tetor në Universitetin e Sapienca, kritika e librit vitin mbrapsh i krejot letërsisë zyrtare Ismail Kadare. Vazhdojmë. Udhëhecësit e vërtet të masave të shtypura, historia zyrtare përpiqet i lajnë harres. Pra dhe një udhëhecësit e vërtet të masave të shtypura, historia zyrtare përpiqet të lajnë harres, janë fjalët e mia, nuk i kam kopjuar në asnjë vend. Kur kjo nuk mund të evitohet, këta personazhe paraqiten si shkatrimtar, ekstremist, terrorist, të pashkoll, anadollak, ignorant, hajdut, kriminal, bandit, antiadvetar, agent të duajve. Gjitha këtu i kam patur dhe unë mbi shpatullë. Një 5-6 vjet paktën që organizonin njerëzit e tjerë tjerë, gjithë këto etiketime gjoja rrugës, që të organizuan natyrisht nga prej politikës shqiptare, prej gjithë këtyre sorosianëve, të organizatës mjaft në atë kohë, të këtyre studentëve të freshit që ishin këtu, dhe më thënë gjitha ndemife, të tjo përmet të jetë ndaj njerë shifni, me jetë shkatrimtar, shumë nga thoshin dhe ne, po jo ju i në dhunëshëm, se ku ishin marim vizim dhunëshëm, shkatrimtar, ekstremist, është një për mua, ku ishë ekstremist, se kërkoj e drejta, terrorist, terrorist këtu, edhe këtu,
Më thënë, ma dje, më kanë mohuar shtetësin italianë, vërte, të pa shkollë. U hapë, hapë e këtu, thoshen, duhet jetë njëri me shkollë. Unë i pari me diplomë italiane në Shqiptarë, në Itali. Anadollak, ignorant, hajdut, kriminel, hajdut, thoshen, për mua prapë. Ka i vjetë njerëzit, thoshen. Sepse njerëzit aty ishë merën këtë lejtë e qëndrimit dhe duke përfitur nga kjo klimë që thoshin hajdut, hajdut dhe gjitha jo mundimi madhë që bëhe dhe shpenzime që bëhe nuk i pakunin, asë të njerë, si të këtë që duhet i pakunin normalisht, sepse ishin shpenzime që ishin bërë, ishin blerë marka dhe bollë, ishin blerë certifikata, ishin paguar, zhdukeshin, sepse thoshin përfitoni nga kjo klima dhe njerëzit të masë, mëse shifni masë në që aq të mirë, se masa shkon pas pushtetit, nuk shkon pas Xhixhemirit. Pas Xhixhemirit, kur atë bia Xhixhemirit, dhe masa e po shtron pas e masa e njerëzve. E po të shifit gjithë, a Xhixhemirit, talë e njerëzit, si a Xhixhemirit, thonë. Njëri u që ka luftuar, shu qatë, në momentin që pushtetit e masakro, vjetë në pozitat e demonizimi, e Italie, e i përshrimi. Okej, dhe ndërsa këta lider, masakron nga regjimi dominues i radhës, fëmijët e punëtorëve mësojnë përmendësh në bankët e shkollës sa jetësat historike që servirin regjimet. Kjo në Shqipëri, sheqar, nuk për kjo denigrohet dhe përmendet një prall, si që Skënderbeu, apo ta luftëtar, pas luftëtar, shemë në basenës, njerës që smerët vesh me fjetë që kanë bërë, pas kanë bërë gjë. Ndërsa lufta për drejtësi e masave do të mbetet gjithmonë e përbuzur, sepse shteti që në linjën e tij ka orientuar institucionet e kulturës, të letërsisë apo të historisë për të edukuar masat punëtore me përçarjen ndaj njëri tjetrit dhe me paradoksin e simpatisë ndaj atyre që arrin të dominojnë në mënyrë sa më absolute. Kjo shkruhet në 2009. Ismail Kadare, duam apo nuk duam, nuk mund të themi se nuk e njohim, nuk e kemi lexuar, unë kam lexuar shumë veprat. Ismail Kadare, si kemi patur detyruar në shkollë, kështjellë e tjerë tjerë, ku ti kërkojmë rrënjë të tua parti, unë e kam recituar, kam fituar shmim në atë kohë, sepse ishim kohën e Enverit. Ismail Kadare, duam apo nuk duam, nuk mund të themi se nuk e njohim e nuk e kemi lexuar, sepse librat e tij kanë qenë të detyrueshëm për të studiuar në bankat e shkollës. Unë personalisht isha recitues i mirë dhe kam fituar konkursin në shkollën e mesme me poemën Shqipoja fluturojnë lart. Asnjë nuk e vend dyshim talentin e Kadarës dhe forcën e penës tij, por veprat e tij kanë luajtur një rol të madh në pluralizëm, në paralizimin e iniciativës njerëzve të zakonshëm për të bërë zotës të jetës së tyre. Është pikërisht ushqimi i gatuar me talent të përsosur i krerëve të letërsisë dhe historisë zyrtare që vën masat punëtore në pozicionin e pafuqishmërisë përballë shfrytëzuesve të punës së tyre. Veprat e Kadares janë të pandara nga dhuna shtetërore dhe lirinë e njerëzve Kadare nuk e koncepton jashtë kësaj dhune. Përkundrazi, i bën fajtor shqiptarët, në veçanëti masat e varfra, sepse nuk pranojnë një dhunë të importuar nga imperializmi internacional. Dhe kjo i referohet romanit, ai kërkon që këta shqiptarë, pse këta nuk e pranojnë këtë dhunë të imperializmit internacional. Këtu acarohet Ismail Kadareja në kur shkruan librin e tij Vitin Mbrapsht. Në librin Vitin Mbrapsht, Kadareja fsheh tërësisht konfliktin social midis varfrave që coptojnë për të copën e bukës dhe të pasurve të huaj apo shqiptarë që majmen me punë dhe gjakun e të varfërve. Për Kadarin shqiptarë paraqitet paftë për të bërë një shtetë të tyri dhe për të, kur njerëzit nuk kanë dëshirë të dhunohen me forcë, janë të mbrapsht. Ky është koncepti Kadarin. Ti s'pranon imperializm, s'pranon dhunën si sot, një loj, nuk e pranon Amerikën që Amerika të shtry dhe të pi gjakun t'i marë gjithë shka, ti je mbrapsht. Je mbrapsht. Unë nuk di se cilin version pranon Kadare për origjinë e shtetit, por kur njerëzit filluan të dominonin duke bërë të detyrueshëm taksimin e punës, lindi dhe thirrja që njerëzit bashkoheshin. U vendos taksa të bashkohen njerëzit kundër taksave. Jo për të mbrojtur nga fatkeqësitë e natyrës, apo nga kafshët e egra, siç ishin në kohët primitive, por kundër atyre që e quajtën veten supernjerëz. Do më thashë normale, do rebelojme ku në njëri që është sipër në atë gjerarkin piramidale, të piramidës shëqërisë, a i që është sipër më shtypë, duhet të rebelohem, duhet të kërkoj. Natyrisht, gjatë historisë shteteve, u shkruan libra letërsi e historie shumë për e tyre u zhdukën e u dogjen, nësa dominusit e radhës pranonin atë letërsi dhe histori që njëri unë e bënin
gjithmonë e më të pabarabartë dhe masat milionshe për të haruar llogjen fizike dhe masakrat prej padronëve, do të kaloni kohën e lirë duke folur për elegancën e mbretëreshave apo për bukurinë e princeve. Kjo është i bëjmë ato reklamë, s'kam bukë të hanë njerëzit, po sa bukur ishte veshur ajo mbretëresha, ai princi, gudion për këngëtarët e mëdhenj, domethënë do flasim për këtë. Ideja se shteti është rregullator i njerëzve, natyrisht, jo vetëm nuk është verifikuar asnjëherë. Tani kim pasur që kam shkruar 11 vit përpara, se edhe evoluojmë. Por bën pjesë të demagogjia intelektuale që dominusit e zhvillojnë në mënyrë të pareshtur. Megjithatë, rregullator në shteti duhet jetë, por normalisht është, sot e shohim që është një rregullator në favor të George Soros-it në Shqipëri. Në qoftë se shteti do të ishte ndërmjetës rregullatori i marrëdhënieve midis njerëzve, distanca midis pasurve, atyre me fat dhe të varfërve, pa fatve, do të ishte shkurtuar. Në vërtetë rritet në mënyrë eksponenciale. Pra shteti nuk e ka krijuar funksionin si rregullator për të krijuar një ekuilibër, sepse të pasurit janë bërë gjithmonë të pasur, të varfërit të shtuar, ushtrirë të varfërve. Shteti kjo makinë që garanton kalimin e pasurisë në mënyrë irreversibile, në sens unik, nga njerëzit e varfër që punojnë në ata parazit të pasur, bëhet më violent sa më shumë kjo distancë zbavohet. Ky është rolli. Sot shteti është kthyer në një dilemë në pesë në disa teknikë të BSHS tek disa ushtarë të NATO-s. Kështu që çfarë do bëj ky shtet? Pasurit nga të gjithë shqiptarët do ja çojë ultramiliarderëve. Ndërsa ka dhere bën fajtor shqiptarët se nuk e duan shtetin, unë dhe grupi im kuptuam se pa luftuar në mënyrë pandërprerë kundër shtetit, slavëria po do të rritet. Është normale manifestime të kundër shtetit, formalisht dhe i bashkëpunim me institucionet, që institucionet të funksionojnë në favor tënd. Jo për diçka të rruar, kuptimi që ti kërkosh të drejtën. Për mua, vlerë dhe vërtet e njerëzimit nuk duhet kërkuar tek mbi njerëzit që me dinakrinë intelektuale shtrydhin punëtorin dhe fshatarin që raskapitet, por tek ai që në kantier të ndërtimit apo në fushat e agrikulturës prodhon dhe nuk ka të drejtë të përdor atë që ai me dijen se prodhon. Një prodhues i domateve, i patateve, etj. Etj. Ose një që ndërton shtëpi gjithë jetën, ai ngjelet pa para për dera të domatet që ka prodhuar, ai që ka bërë shtëpi gjithë jetën nuk do të flet poshtëruës. Këto janë absurditetet e këtij sistemi që jetojmë. Kadare, duke që një shqiptar letërsisë patriotike nacionaliste, në këtë vetë është shpreh hapur për buzin sociale dhe shtesave punëtore dhe fshatare dhe bie deri në pozicione raciste ndaj njerëzve me ngjyrë, romëve dhe ebrejve. Ja se si shprehin personazhet pozitiv është fjalë e autorit, në librin e tij. Këto janë fjalët që thuat Ismail Kadare në librin e tij. Më kujtuan, thot, turmat e katundarve. Shifni të tani se çfarë libra, se çfarë përbuzje ka ndaj fshatarve. Ismail Kadare janë librat e tij. Më kujtuan turmat e katundarve dhe ciganve gjithë zhullë në stacionin e trenit në kohën e vizitës sime të fundit e Mendova, atje po, mund të dërgoj një letër të tillë. Faqja 17 në libër, është originale. Tjetër, përsëri, thot Ismail Kadare në libër të tij, gëzimi, thot, u zbe disi të nesimet, kur panë se arigjin të këshin vjedhë gjatë natës kalin, që të rrhiqte topin. Paguan dy evgjit, që ta të rrhiqnin dhe sa të gjenin kalë tjetër. Dhe me thënë, është përbuzje, jevgu, fshatari, katundari, agjigjanili, fshatarat që ngritën, s'kishin, nuk ja këshin një den dhe ngrishin, ata të shkretët kërkonin se, dhe me thënë, dorin, sepse po vinte një egrësi, po vinte një imperializm që po i linte, po i masakronte, po i linte, po i mërte gjithë shka, për të ngrishin njerëzit. Në libër, egzaltohet mbreti, mbretëresha, administrata e princ Vidit. Ai libër në banë, naturisht, duke i dhe nësi princ Vidit, që erdi më në fund një mbret shqiptar, ja e kanë shqiptar shtetin dhe se dua shtetin. Kuptoni, një shtet që erdi princ Vidit, kështë ishte princ Vidit, zdojnë shqiptarët më të bëni princin vetë. Atë si që ishim, një gjenim një element brenda
brenda vend për faktore shqiptare, kam thënë edhe herë tjetër, është masakruar. Ndërsa rezistenca popullore, masa e varfra, punëtore dhe fshatrasisë shqiptare e udhëqur prej Xhixhi Amilit, denigrohet dhe poshtrohet, duke u etiketuar si antikomtar dhe pse në vërtet përfshiu pothuajse gjithë Shqipërinë. U përkrave nga Ismail Qemali, dhe si rallëherë u ngushëtua lufta kundër shfrytëzuesve pa përdallim nëse ishin gjerman, holandez, serb, grek apo dhe feudal shqiptar. Në televizion pati edhe një farë, si thuash, revolte për një barazi, si thuash, sociale, për një tentativë, si thuash, të një reforme agrare. Shqiptarët në ato vite të udhëqur nga Xhixhi Amili kërkonin pavarësi dhe reformat antifeudale. Dhe ajo lëvizje ishte mirë organizuar, por imperialistët, shovinistët dhe feudalët shqiptar të asaj kohë bashkuan kryeministrin dhe dënuan me varje Haxhi Qamilin dhe shokët e tij. Tani përbuzën njerëz që kanë luftuar në tokën e tyre për, si thuash, të mbrojtur atë lirinë e tyre kundër imperialistëve që po vinin që kërkonin të vendosin në të pushtetin terrorist siç e vendosën, pushtetin e bazuar te terrori. Unë mendoj se duhet punojmë që kualiteti profesional i krerëve të historisë dhe rëndësisë zyrtare shqiptare të mos injektojë në trurin tonë ndjenjë pëtshmimi për ata njerëz që janë poshtruar nga dominusit vetëm sepse ishin nga anët varfërve. Gjithmonë, po që se do mbrosh të varfit, do denigrohesh, do masakrohesh. Kështu më thoshin më ato. Gjithë punëtor shembullë, punëtor ndërtimi që ngriheshin 5 mëngjesit, dhe hynin ndartë në shpinë ndatën. Dhe pjesa e elitës, gjoja shqiptare, e futur, gjithmonë gjoja zëra, në thoshin më që pa, ata janë lumbit, lumbit sepse vinë nga fshati, sepse vinë nga, sepse ishin të varfë, sepse ishin punëtor. Për këtë janë lumbit. Unë personalisht, konsideroj shumë pozitive, çdo lëvizje shqiptare kanë bërë ndaj patrecive dhe nuk mund të përbuzë lëvizje popullore e organizuar vetëm se u mund nga i gërësie kriminale imperialiste, shoviniste, feudale. Sepse ata umë dhe ti do t'i përbuzësh. Edhe vitin 1907 është futur në kokën e njerëzit si vitin brapsh duke fajsuar njerëzit që u ngritën kundër grabitjes djersë tyre dhe jo ata që janë përgjegjës të vërtet të asaj tragedie dhe aty akuzua populli shqiptar jakshuash nuk dhe shteti, nuk dhe të. Ashtu si shpërshmoja Xhixhi Amili për t'i harruar emrin u përbuz nga dinakët e pushteteve të partive dhe ajo pak rezistencë popullore që kërkonin të bënin shqiptarët në vitin 1907. Prapshtia e vitit 1914 sipas Kadares qëndron pikërisht tek rezistenca që të varfrit bëjnë kundër violencës së të pasurve. Qoftë ta shqiptarët apo tuaj, Ismail Kadare nuk e do që të varfrit kërkoj të drejtat. Sepse Ismail Kadare është elita që mbajti komunizmin, si të që e ushqimi shpirtëror, ajo e pjesa e inxhinierisë, si të që sociale, për të mbajtur, për të edukuar, si të që njerëzit gjatë kohës e në Verozhës që të qëndronin të nështruar. Kadare gjenë zirën të importimi i dhunës shetërore me zyrtarë dhe administrator të uaj. Dhe tani, gjithë intervjisët e Kadares dhe në basë në të dhejtës kanë qenë që Amerikanët duhet vendosin gjithë shka në Shqipëri, Amerikanët, Kosovë, Amerikanët, pro bombardimeve të Kosovës, tjera. Dhe më të gjithmonë anën e të fortit, anën e tueve, administrator dhe uaj. Mjefton të vëshë emrin shtetë shqiptar. Shtetë shqiptar, s'ka rëndësi. Apo ushtri kombëtare, dhe pse oficerët ishin holandezë. Jo. Ajo quhej ushtri shqiptare. Ato oficerët ishin holandezë, ishin pushtusit. Ky qen ushtri shqiptare dhe në librin vitrin mbrapsht, dhe qen ushtri rebele, ku diun emra nga më tashu, ushtrin që ishte shqiptarëve, që ishin të shqiptarëve që ishin tokën e tyre. Të dhëmë të importuar, nuk e donin as shqiptarët e pasur, të cilët për të kodërvën, organizohen dhe të varfrit, sepse nuk u ngritën vetëm të varfrit në vitet 1914-1914. Por më vonë do të shfaqej me të forcën konflikti i papajtueshëm midis feudalëve që kishin gjithë tokën dhe fshatarët që nuk sigurojnë bukën e gojës, natyrisht shkruajtur 11 vit përpara. Kur përfaqësuesit e dhunës së importuar janë mbathën, shteti i vitit ikën, ishte e papajtueshme që do të merrte prioritet
kontradikte e prandshme dhe qeveria e këngëritjes Robin Hoodian e Taj Shemirit do të kontrollonte gjithë vendin. Ajo qeveri e këngëritjes u vendos pothuajse në gjithë Shqipërinë atko. Me që këngëritja kishte trajtat e vetë qeverisjes popullore, shlogjike që nuk do të pranoj e të një nga sistemet e korruptuara, perëndimore të asaj kohë, dhe vishit gjitha etiketat deri në gruse historike. Aty ishte populli. Populli ishte aty. Pse se njofën ata atë qeveri aty dhe pastaj me atë qeveri të bënin të ndërtoj shtetin shqiptar të se për para në mënyrë normale, aty ishte populli i gjithi. I gjithë populli ishte me Haxhi Xhamilin. Në vitin 1913, 1914, nuk ishte me Lindasit, nuk i njifte njëri i Lindasit. Lindasit ishte gjinatu si të paguar, të financuar për të bërë atë shtetin e tyre në letër për t'jo i përdur njerëz dhe si shëndodhi më mbrapa. Gjatë gjithë historisë, heronjë janë cilësuar ata që kanë masakruar popujt. Qofse ti masakron popujt, qofse bën luftra, fiton çmim Nobel. Shkatron ambientin, fiton çmim Nobel për mbrojtjen e ambientit. Ky është imperializmi, ky është liberizmi. Ndërsa rezistenca dhe jetja për liri, pavarësia e Brazilit, janë dëshkuar nga gjitha regjimet, pavarësisht nga format e tyre shtetërore, të variantit diktaturë apo demokraci. Qofse lufton, do thoni terrorist, po luftohet për drejtën. Të mbrojmë Haxhi Xhamilin do thotë të mbajmë të ndezur dëshimin e shqiptarëve për të qenë të lirë dhe të pavarur, do thotë të mbrojmë idenë tonë se të drejtat askush nuk t'i dhuron, por kërkohen me vendosmëri dhe fitohen vetëm me organizim dhe presion shesh. Do thotë të mbrojmë historinë tonë 10 vjeçare të manifestimeve, neve këtu me fjallë, ku dhe ne jemi cilësuar si anti-shqiptarë, prishës të rendit, aventurierë, Pascal Milo në një konferencë shtypi në 2001-shin, bëndë një konferencë shtypi dhe me quen dhe mua është një aventurierë, është janë Haxhi Xhamili. Haxhi Xhamili në kryon mundësin që të mos harrojmë që shteti shqiptar jasaj kohë, fabrikuar për imperializme ndërkomtar dhe shteti kukulli sotëm janë në shëbrim të shfrytëzuesve tuaj. Ku shtetet si Italia dhe Greqia i garantojnë bashkëfrytëzimin e punës së mëse 1 milion punëtorë, emigrantë dhe sundimin e njerëzve të varfër në Shqipëri. Ashtu si ka dhe rekur, në librin e tij përdor fjalë një farë Haxhi Xhamili, kështu thon ato, thotë Ismail Kadareli, thotë një farë Haxhi Xhamili. Në të njëjtën mënyrë janë shprehur qeveritetet e sotme për ne, një farë shoqate. Kështu ka thënë ai Pascal Milo, një farë shoqate. Shoqata nxirrte 1000 vetë shesh. Këtu. Do të thotë që histori e pa precedent për shqiptarët, nuk është e themon, është gjë që është bërë. Do të thonë mjafton të shkosh në Ministrinë e Brendshme italiane, ka numrat e se sa njerëz kanë marrë pjesë. Në manifestimet që kemi bërë në rrugët e Romës, bëdetet tona për bëjë një rifreskim të memorisë historike të luftës punëtorëve shqiptarë për të qenë të lirë. Përfundohet me një kërkesë kjo, thotë kërkojmë rishikimin e tekstit të historisë shqiptare si dhe rivlerësimin e lëvizjes popullore antiimperialiste antifeudale për liri e pavarësisë viteve 1912-1914. Për kërkojmë bashkëpunimin e historianëve të distancuar nga letërsia dhe historia servile zyrtare të heqin baltë mbi këtë lëvizje dhe të bëjnë kërkime shkencore historike mbi Haxhi Xhamilin. Kërkojmë që shkollat fshatit Sharrë të rivihet emri Haxhi Xhamili. Kërkojmë që emri Haxhi Xhamili të vihet në sheshet kryesore të qyteteve ku ka luftuar dhe me çarrit të tij, ndërtohet një obelisk në vendin ku është në shkuar në varri. Unë mbi këtë, domethënë, Haxhi Xhamili si figura për mua kryesore historike e shqiptarëve, e atyre viteve pra kur ishte gjithë ajo lufta si thojë ashpër e imperialistëve ndaj shqiptarëve për të eliminuar faktorin e brendshëm shqiptar, për mua Haxhi Xhamili meriton vendin me një monument, e meriton vendin në sheshin qendror të Tiranës. Duhet të hiqet monumenti i Skënderbeut dhe të vihet busti i Haxhi Xhamilit. Kjo është e vërteta historike. Vërteta historike është në sheshin Skënderbeut. Në sheshin Skënderbeut duhet të jetë busti i Haxhi Xhamilit. Kjo është historia e vërtet e shqiptarëve. Histori të sajuar në laboratorët e Vjenës, apo në laboratorët e Detroitit, apo të Bukureshtit, apo të Misirit në Egjypt, ato dhe historisht të fabrikuara në për laboratorët, ato ne i kam bërë dhe i që kemi mësë përmenë. Histori e vërtet është histori e shqiptarëve. Histori e shqiptarëve është këtu, 1912, 1914, pas e më mbrapa e më bërë vetëm grushë shteti.
mbrapa nuk ka patur. Aty ka qenë rezistenca shqiptarëve në momentin e fillimit, e cila është sabotuar, shtypur me gjak, e mbaru 53 veta, shtypur me gjak dhe atë, si thua, është fillim të keq të mbrapsh, nuk është vitim mbrapsh, që të thotë tisë me dhe, është fillimi mbrapsh në kuptimin që kjo pjesa intelektuale, pjesa e shkolluar, si të është e penës, nuk mbështeti shqiptarët, por mbështeti imperializmin e huaj. Këtu është, këtë duhet të kërkojmë historiantët, ata që janë vërtet për interesin e shqiptarëve. Ata që janë kundër shqiptarëve, ne të vazhdojmë të kërkojmë mitet pa qëna të shpikin, të sajojmë për të justifikuar atë shtypje aktuale që bëjnë sot. Vladimir Kostorin e Roma. Ju ftoj regjistroni në kanalin YouTube, në mënyrë tillë që të kemi kontakt pak e gjatë. Jam edhe pak me kohë për fat keq, sepse e ndjej shumë lagështim. Ju uroj kalofshi mirë.